Pas të rënave të shiut, gjendja në komunën e Shtimes është stabile. Të rënat e shiut e kanë vazhduar edhe gjatë ditës së sotme në komunën e Shtimes. Niveli i ujit në lumin Shtimjanja ishte bukur i rritur e gjatë orëve të natës e të mëngjesit të sotëm. Të rënat e shiut gjatë 24 orëve të fundit edhe në komunën e Shtimes e kanë rritur nivelin e ujit pikërisht në lumin Shtimjanja. Ndërkaq që pas së pushimit të rishurat atmosferike, niveli i ujit është duke rënë në fakt si që pushjet dhe në pamjet që po i vrenin nga syri i kamerës sonë. Si pas informacionëve që ne i moram, të rrezikuara ishin fshati Belinc dhe fshatrat e rafshit të cilat kanë pasuar për mbytjen nga të rishurat e herë pas hershme me një intensitet të shtuar. Gjithashtu nga shërbimi i emergjensës në komunë në Shtimes, u njoftuam se tani më niveli ujt ka rënë edhe në fshatin Belinc dhe një familje, përkatësisht një shtëpi e cila ishte e rrezikuar nga këto të shira nuk ka pasur dëme, sepse niveli ujt ka rënë. Po ashtu, Adem Ramadani, shef i operatives në këtë zyrë, tha se çdo gjë është në rregull, ata janë të mobilizuar dhe vazhdimisht janë duke përcjellur gjendjen pas të rënave të shiut dhe njëkohësisht si emergjencë do të jenë në gjendje gatishmërie që të intervenojnë në rastet nëse paraqitet nevoja. Ekipet e emergjencës në komunën e Shtimes që herët kanë vizituar fshatrat e Rafshit dhe fshatin Belinc, të cilat kanë pasur nga përmbytjet e ujit në pranverën e këtij viti. Ekipi emergjent ka konstatuar gjendjen e mirë sepse niveli i ujit është duke rënë po ashtu, të rishurat e shiut janë ngadalësuar, tha shefi operatives Adem Ramadani. Po gjendja e komunën tonë fatmirësisht vetë shiat pushonin. Gjendja është stabilizuar. Ekipet tona që nga mëngjesi kanë qenë në teren duke vëzhgua gjendjen, por gjendja stabile pasi veçera niveli i ujit. Po trejat më të rrezikuara zakonisht janë gati që përsëritin çdo vit, është fshati Belinc, Çarralev edhe fshatat e Rafshit, Vojnovc, Muzicin e këto po. Ende si vjet, domthon këtë javë të cilën e patëm me të rejshë, ende s'kim ndonjë rast që duhet me intervenuar për evakuim ose diçka tjetër. Po në atë pjesë cilat veç viteve tjera kemi pas vërshime, po edhe si vjet, domthon tash sot në qëfëse si shpastru lumi në atë vendeve që do të kishë pas vërshime, po shijet që kanë ndikuen pastrimi i lumit, po pritet edhe pastrimi i tërsishëm i lumit, sepse dikun o pastru, dikun veç o ngushtuen nga mbeturinat të cilat po hudhen, po edhe nga bimet të cilat dalin, që po dalin lumrana, si shenet e si njumrana. Po ndimë të në kemi para parë janë evakuimi i popullatës në qëfë se kemi tre shërat të cilat janë pikat cilat i kena para parëna për evakuim si qenë shkullat ose anekset shkollorit, salat e sportit e këtu, këtu në para parëna edhe janë jemë në bisit me të vazhdushme dhe me hanë me kryqin e kush e cila është e gashme të ndimoj popullatën qëfë se ka ndë një rast për cilin du të intervenuar. Banuët e fshatit Belinc janë më të qitë pasi që komunë Shtimes ka bërë pastrimin e shtratit e lumit dhe tani nuk ka rrezik për përmbytje, ta Tahir Mosleu banuë lokal. Këtë gjendjen shqyrunarë se shumë e shtirë o këtë në Belinc, se ri ka të shumë ushtë, e ka qirë kryetorit e që a qepë anin e nartë të shumë dhënë, kur shqyrunarë se ka pot një mo kejtë se këmë përmbytje që nga kamë. Më të rrezikune është shpija jeme a që nartë dhe do jetime në gjithë e rinë që janë, të një rinë që ta përsejtë që ta. Që të mërë, o këna po të bëndë, po shtia në ka hinje. Këllë këtina këtë, që s'të ka pas në tërë. Vjetë e ka lecu të e përmishku që atje. E ka lecu e këgja. Se mështakish lecu e këgja shtio konën. A bashkë o rëziki për të shkollës e të natës. Dhe ka mështishku në komunat të ka pas në shumë vazhdo këtë. Stafi emergjencës në komunën e Shtimes është mobil edhe në raste nevoje do të intervenoj për të dalur ndihmë banorëve të cilët eventualisht rrezikohen nga rreshtet atmosferike dhe përmbytjet eventuale.
dhe. Qëfar është gjendja pas të shirave të rënë gjatë tyre 24 orëve të fundit? Po, këtë gjendja në shqyrunarë se shumë e shtiro këtë mbirit. Se ri ka të shumë ushtë. E ka qirë kërëtorit e që a qepo anin e nartë të shumë dhe. Por shqyrunarë se ka pot një mo kejtë se këmë përëndirë që nga ka marë. Cilat familje përka se shtëpi janë më të rezikuara? Më të rezikuara është shpia jeme atë që nartë dhe do jetime në gjithë e rinë që janë. Ta një rinë që ta kërësvete që po. Që ta më rëzikë. A keni post probleme në pranverë? Po, këna post bëndë në përshpia në ka hinje. Këllik tina kejtë që të ka pas në kejtë. Komuna ka bërë hopjen e gjumit, e ka letësuar pak për komunë? Komuna ka letësu pak. Vjetë e ka lecu te i përmishku që atje. E ka lecu e këgja. Se mështakish lecu e këgja shtiro konën. A bashkë o rëziki për të shkollës e të natës. Se ka mështishkon komuna këtu ka pot në shumë vazhë. Okej, ka pot në shumë. Përshëndetje. Përshëndetje. Po 24 orë që të rishurat e shivët nuk përpushojnë. Qarë është gjendja në komunën tonë? Po gjendja në komunën tonë, fatmirësisht veç shijat pushonën. Gjendja është stabilizu. Ekipet tona që nga mëngjesi kanë qenë në teren duke vëzhguar gjendjen. Por gjendja stabile pasi veçera nivelli i ujit. Cilat treva ishin më të rezikuara në aspektin e përmbytjes? Po trevat më të rezikuara zakonisht janë gati që përsëriten çdo vit, është fshati Belinc, Çarralev edhe fshatat e Rafshit, Vojnovc, Muzicin e këto po. Ende si vjet, domethënë këtë javë të cilën e patëm me të rinjsha, ende s'kim ndonjë rast që duhet me intervenuar për evakuim ose diçka tjetër. Ndërka që si pas bindjes së banorëve lokal në fshatin Belinc, pastrimi shtratit, një pjesë e shtratit Lumit ka lehtësuar qarkullimin e ujit. Nërso kërkohet që dhe pjesa ka Çarralev të pastrohet. Keni të dhëna ju si zyrë lidhur me këtë pastrim eventual që të ndohë? Po në atë pjesë cilat veç viteve tjera kemi pos vërshime, po edhe si vjetë, do me thonë tash sëd, në që fëse si pastru lumin atë vendë, veç do të kish pos vërshime, po shijet që ka ndikuen pastrimi i lumit, po pritit edhe pastrimi tërsishëm i lumit, sepse dikun o pastru, dikun veç o ngushtuen nga mbeturinat të cilat po hudhen, po edhe nga bimet të cila dalin që po dalin lëmra na si shenet e si njohëm në në. Nërka që jemi në vigjilje në prag të sinës e dimrit dhe tre shrat janë ma intenzive. Si zyre emergjensës, si shërbim emergjent, qëfar këni para parë që të dinë ndim në rast eventual banorë cilët ka nevoj për një ndim të tijë dhe nga reshtë dhe mësë? Për ndimë cëllën e kemi para parë janë evakuimi i populatës në qëfë se kemi tre ishërat e cëllat janë pikat cëllat i kena para parëna për evakuim si qënë shkullat ose anekset shkollurit, salat e sportit e këtu. Këtu janë para parëna edhe janë jemi në bisit me të vazhdushme dhe me hanë me kryqin e kush e cëlla është e gashme të ndimoj populatën në qëfë se ka ndër një rast për cilin du të intervenuat. Atër ju falenderojnë për vizit. Falenderit edhe për juve për interesin.
Të rënat e shiut gjatë 24 orëve të fundit edhe në komunën Shtimes e kanë rritur nivelin e ujit pikërisht në lumin Shtimjanja. Ndërka që pas të pushimit të rishurat të atmosferike, niveli i ujit është dukeran e fakt si që pushjetën në pamjet që po i vrenin nga syri i kamerës sonë. Si pas informacionëve që ne i moram, të rezikuara ishin fshati Belinc dhe fshatrat e rafshet të cilat kanë pasuar për mbytjen nga të reshurat e herë pas hershme me një intensitet të shtuar. Gjithashtu nga shërbimi i emergjensës në komunën Shtimes, u njoftuam se tani më niveli ujit ka rënë edhe në fshatin Belinc dhe një familje, përkatësisht një shtëpi e cila ishte e rrezikuar nga këto të shira nuk ka pasur dëme, sepse niveli ujit ka rënë. Po ashtu, Adem Ramadani, shef i operatives në këtë zyrë, tha se çdo gjë është në rregull, ata janë të mobilizuar dhe vazhdimisht janë duke përcjellur gjendjen pas të rënave të shiut dhe njëkohësisht si emergjencë do të jenë në gjendje gatishmërie që të intervenojnë në rastet nëse paraqitet nevoja.